Përshëndetje, mirë se vini në Epiqendër me mua, Sonila Musajn, sot do të flasim në fakt për rastet tragjike që kanë ndodhur nga bidoza e drograve të ndryshme. Kemi pasur gjatë ditës së djeshme një rast të tillë, të paktën kështu dyshohet paraprakisht, pasi do të jenë organet kompetente që do ta zbulojnë të vërtetën e ngjarjes, por këto janë paraprakisht pra të dhënat të vdekur nga droga, pse të rinjtë konsumojnë drogra, çfarë thot kodi penal. Por një fenomen shqetësues, le ta themi, kohët e fundit është vënë re që mund të gjesh drog kokain apo të llojit hashash në shumë zona të njohura të kryeqytetit. Çfarë po bën policia? Çfarë thot kodi penal? Për gjitha këto, do diskutojmë në studion e Epiqendrës, ku unë sigurisht kam knejsin të kem në studio avokatin Arber Hoxha. Faleminderit, knejsi. Pa tjetër që studios për këtë çështje nuk do t'i mungonte, dhe ai që i ndjek me detaje të gjitha ngjarjet nga kronika është gazetari Ora News, Edison Vatnikaj. Faleminderit, Edison. Faleminderit. Knejsi. E nisim e ngjarjen e djeshme, të paktën ashtu siç jemi informuar në media, ka pasur një vajzë që ka ndruar jetë si pasojë e mbidozës, si pas të dhënave paraprake. Cilat janë dyshimet kryesore? Çfarë ka ndodhur për ta marrë veshje dhe opinionin publik? Po në fakt ka qenë në zonën e Rruga Urës, quhet zona fare pranë komisariatit numër 4 në kryeqytet, në një pallat braktisur i cili shumica prej tyre ka qenë një rjet pallatesh para fabrikat, por janë shumë disa për shkak të tërmetit dhe pjesa tjetër shumë për të i hapur rrugën e ndërtimit të ri. Është një pallat i braktisur në katin e 3 të këtij pallati, është gjetur një vajzë 31 vjeçë e cila pa shenja dhune, por nga verifikimet ka rezultuar me shenja të mbidozës lëndës narkotike dhe kryesisht heroinës. Nga verifikimet e kryer nga komisariati numër 4, është verifikuar një person i cili dy ditë më parë ka konsumuar kafe në një lokal afër zonës Rruga Urës. Ky person është identifikuar nga ana e policisë një përdorues i lëndëve narkotike, ku dyshohet që ai ishte shitësi i asaj lëndë, ndërsa vajza në fjalë nuk jetonte në Tiranë, ka ardhur në Tiranë dy ditë më parë, pra sa ka ardhur ka takuar djalin në fjalë të identifikuar nga ana e policisë, si do të thotë. Nga Tirana? Nuk ishte nga Tirana. Nga aty kanë shkuar bashkë tek ai pallat dhe më pas banorët e lagjes kanë parë që pak para se të vinte policia, një djalë i atij përshkrimi, pra me identikit të njëjtë, ka dalë me vrap nga pallati dhe është larguar në drejtim të paditur. Sigurisht që nga dhënat paraprake dyshohet në fakt që vajza është një konsumatore rregullt e lëndës narkotike, e cila kishte edhe më parë pra informacione operative për këtë personazh. Shqetësimi i banorëve të vetëm ishte që paktën nga ato banorët e lagjes, ku çdo ditë në mëngjes janë persona të shumë që futen brenda ti pallati dhe është pallati braktisur dhe të dalin të mund të themi të tronditur, të smur nga efektet e lëndës narkotike. Është bërë shpesh denoncim në komisariate kryesisht për këto pallate të braktisura, por tashmë duke që do të ketë më shumë kontroll paktën në ambientet e braktisura për këto individ që sigurisht që drogën, lëndën narkotike, kryesisht të heroinës së dozës së fortë, e sigurojnë nëpërmjet parave të mbledhura, duke përfshirë këto edhe vepra penale, pra duke përfshirë në vjedhje, duke përfshirë edhe në veprimtari të tjera të paligjshme, vetëm për sigurimin e kësaj doze heroine. Është fakt shkolla bashkuame ka qenë problem për sa i përket nga ana e komisariatit 4 të evidentuar, të arrestuar më parë persona që shesin apo janë përdorues të rregullt të lëndës narkotike. Nga ana tjetër, policia po verifikon paktën kontaktet e fundit që është ky person dhe mënyrën se si ka vijuar gjithë ngjarja, pra nga takimi deri tek humbja e jetës nga bidoza. Avokat, besoj se përdorimi i lëndëve narkotike është i dëmueshëm në kod penal, apo? Për të seruar edhe opinionin publik. Sa është sasia që... Problemi është i tillë që neni 283 i kodit penal, i cili parashikon figurën e veprës penale të përdorimit të lëndëve narkotike, parashikon në vetë vete diku te 12 figurat të veprës penale. Pra, prodhimi, shitja, mbajtja, transportimi, shpërndarja dhe gjithë të tjera. Dhe kodi penal në rastin konkret e ka dekriminalizuar përdorimin dhe thot
përveç rasteve të përdorimit personal dhe në doza të vogla. Kodi penal nuk ka sankcionuar cila është kjo dozë e vogël dhe rastet e përdorimit personal, dhe kjo është zgjidhur sipas praktikës së gjykatës së lartë dhe me një vendim unifikues, zgjidhur rast pas rasti dhe prokuroria e rrethëve gjyqësore në rastet konkrete, kur dyshohet një person për rastet e përdorimit personal, bëhet dhe një akt ekspertimi se sa është doza, sipas aktit të ekspertimit më pas del doza është personale për çdo individ. Pra ndryshe e përballon një individ i caktuar me një peshë trupore të caktuar, me një moshë të caktuar, dhe ndryshe e përballon një individ tjetër. Megjithatë, Kodi Penal Shqiptar parashikon 5 figura të veprave penale që kanë të bëjnë drejt për së drejti me lëndën narkotike, që është prodhimi dhe shitja, kultivimi, si dhe trafikimi ndërkombëtar i lëndëve narkotike. Për hir të së vërtetës, është Kodi Penal Shqiptar është një nga kodet penale më të ashpra në Ballkan, por edhe në Europë, por fatkeqësisht, pavarësisht masës dhe llojit të dënimit, duket se shumë pak gjen pasqyrim në realitetin, pasi është e gjendur kudo, sidomos pas viteve 90, pas rënjes së sistemit komunist, dhe një tranzicioni tepër të gjatë në Republikën e Shqipërisë, drograt, sidomos edhe drograt e forta, të cilat janë shumë të rrezikshme për jetën dhe shëndetin e qytetarëve, gjenden lehtësisht në rrugë. Ai që desha të dalë edhe pa nga tema, desha në rastin konkret, nuk e di nëse e keni parë sot, vetëm prokuroria e rrethit gjyqësor Elbasan, pas një procedimi për më shumë se 3 muaj, ka mundur që të arrestojë 45 persona. Pra 50 më duket, ë? 47 dhe 45 kanë qenë të arrestuar dhe 7 janë në kërkim, pra diku te 52 persona. Pra të mos harojmë që vetëm për droge. Dhe për droga shumë të forta dhe në rastin konkret, gjejmë rastin të përshëndesim prokurorinë e rrethit gjyqësor Elbasan dhe drejtuesin e saj zotin Kreshnik Ajazi që kanë bërë një punë të lavdërueshme. Pasi është goditur kontingjenti më i madh që shisnin në përshkollat e mesme dhe në 8-vjeçare. Pra imagjinoni se sa ku ka filluar të përdoret lënda narkotike në Shqipëri. Pra bëhet fjalë për fëmijë 14 apo 15 vjeç, pra në shkollat nënvjeçare, si dhe në shkollat e mesme. Vetëm në Elbasan? Vetëm në Elbasan janë jo vetëm në Elbasan, në qarkun e Elbasan, brash, pra çan çarku i Elbasanit. Po të mos tarojmë që është një qark jo shumë i madh dhe arrestohen 45 persona dhe 7 të tjerë janë në grup, le ta themi. Pra janë 7 le ta themi banda të caktuara, të cilat vepronin dhe operonin në qytetin e Elbasanit dhe pak më gjerë. Pra për t'u kthyer pyetjes suaj, sigurisht që Kodi Penal parashikon një sër figurash të veprave penale, të cilat në rastin konkret dënohen nga 5 deri në 10 vite burg, për t'u kthyer përgjigjes së pyetjes tuaj, por nuk është e mjaftueshme që vetëm të vendosen në Kodin Penal. Është bërë gjithashtu dhe drejtësia penale për të miturit, megjithatë shumë pak ka gjetur zbatim në praktikë, është por shumë pak ka gjetur zbatim, dhe gjithashtu kërkojnë një sër masash të tjera, të cilat duhet të respektohen dhe duhet të jetë bashkëpunimi më i madh midis komunitetit. Ashtu siç e tha edhe Edisoni, vatra të caktuara, pallatet të braktisura apo gjithçka tjetër e cila është larg vëmendjes së policisë së shtetit, sigurisht i kthehet në vatër shpërndarje të lëndës narkotike dhe në vatër të përdorimit të saj. Dhe bëhet fjalë për droga shumë të forta të tipit heroin dhe kokainë, të cilat mbi doza shkakton edhe rastet e vdekjes. Edison në përmendi pak avokati që mund të gjejmë drogë lirshëm. Sa e vërtet është? Sezoni veror ka sjell një problematik tjetër të përdorimit të lëndëve narkotike, ka sjell drogra të reja të cilët futen në vendin tonë. Pak më parë, policia e jugut, kryesisht Dërmiut, ka sekuestruar disa drogra sintetike, të cilat janë drogra që në momentin që ju i konsumoni, pra ose ato që i konsumojmë, të krijojë një gjendje tjetër emocionale, dhe sigurisht është një drogë e cila është futur nga turistët. Në rastet e kur kanë qenë shkollat, pra akte në fakultetet, nëndvjeqarët, apo dhe gjimnazet, ka pas problematik, përsa i përket shqitjes e drogës vetëm tek hashashi, pra tek marijuana, ndërsa
diskot, pubet e natës dhe gjitha këto me radhë po sillin frym të re të drogës, pra një prurje të re të drograve më të forta, më sintetike, cilat janë edhe më të dëmshme. Sigurisht që paktën nga verifikimet e bëra në terren janë ka rezultuar shumë persona, të cilët pavarësisht se nuk kanë asnjë ngarkesë penale, por e fillojnë gjithmonë me shitjen e lëndëve narkotike si një mënyrë e mirë për të siguruar të ardhurat dhe kryesisht është një treg i cili kudo që shkon gjen edhe blerës, pasi janë shumë persona të cilët konsumojnë lëndë narkotike dhe paguajnë për ta marrë atë dozë të drogës. Fokusi është tek paktën tek plazhet dhe tek zona ku ka më shumë fluks të qytetarëve, udhëtarëve apo turistave në mënyrë që të parandalojnë sa më shumë për hapjen e tyre. Pra, paktën problematike është vetëm përdorimi i futja një droge të re e cila është futur nga turistët, kryesisht nga turistët britanik, të cilët të 8 prej tyre janë arrestuar vetëm në pak javë dhe janë me masë sigurie, ndërsa agendet janë të rënd paktën për të parandaluar mos përhapjen e kësaj lëndë narkotike. Po në Tiranë, si është situata? Shiko, Tirana, përsa i përket shitjes e lëndë narkotike, ne kemi parë shumë operacionet e kryera nga agendet e drejtorisë vendore të Tiranës, të sektori narkotikëve, cilët vërtet kanë bërë një punë të mirë në goditjen e grupeve të cilat merren kryesisht me lëndët narkotike. Janë grupe që para se fillojnë aktivitetin e shitjes lëndët narkotike, sigurojnë territorin dhe sigurojnë pra ambientet ku do të ashesin. Kryesisht janë zonat e Ishparkut, zona Kombinatit, zona e 21-dhjetorit dhe zona afër, pra zona e 5 Majt, të cilët janë zona ku policia e ka gritur me harta, pra e ka pas koordinatet qarta për persona që merren me këtë aktivitet të shitjes e lëndëve narkotike. Tirana mund themi që është pak më menaxhueshme nga policia e shtetit për shkak se shumë janë 6 komisariate që veprojnë në kryeqytet, janë agjentët të cilët veprojnë në kryeqytet dhe në rastet kur janë persona që shitin lëndë narkotike janë kryesisht persona të identifikuar nga SPZ të zonës, të cilët dallohen pra dhe i kanë të gjitha pra të dhënat identifikuese të personit që e shesin, por ashtu si që thash, paktën për këtë sezon veror, fokusi është në jug. Tashmë është po kthehet në një problematik tjetër, kultivimi. Kemi parë raste ku prokuroria e Lezhës, policia e Lezhës, kryesisht Lezha dhe Shkodra dhe Durrësi po bëjnë një punë shumë të mirë në kultivimin dhe pra në azgjësimin e kultivimit të bimëve narkotike, kryesisht në jug. Ende nuk kemi pasur raste të shumta të azgjësimit të lëndëve narkotike, nuk e di nëse janë bërë operacione apo nuk është një territor i pastër, por kjo e dyta nuk është se është shumë e besueshme, pasi në gjithë vendin kemi parë që ka zona ku kultivohet lënda narkotike, është edhe koordinatat e Guardia di Financës e Italisë kanë treguar që jugu në vitet më parë ka qenë një vërtet një plantacion i madh i lëndëve narkotike, por deri në këto momente punë më të mirë paktën po bën drejtoria vendore e policisë së Lezhës duke përfshirë këtu Krujën, që është drejtoria e Durrësit, por edhe gjithë zonën e Krujës ku ka pasur paktën një ditë më parë, mos gabuj, ditë më parë vështesuan 5000 rënë kanabis. Mirë, avokat, vetëm pak minuta do të shkojmë me mjeken toksikologe Esmeralda Thoma, e cila do të na shpjegojë më tepër varësinë që kanë personat nga drograt e ndryshme. Doktoresha, faleminderit. Përshëndetje. Sa shqetësuese është situata në Tiranë sa i përket pra përdoruesve të drograve, duke qenë se ju merreni me rastet çdo ditë dhe e dini pra se si është? Në fakt, në qendrën spitalore universitare në Tereza është urgjenca e madhe që pothuajse pret numrin më të madh të urgjencave nga gjithë Shqipëria dhe këtu po flas jo vetëm për urgjencat toksikologjike apo urgjencat që kanë të bëjnë me përdorimin e drogave, por edhe urgjencat e tjera. Ndërsa shërbimi toksikologjisë klinike që ndodhet po ashtu në qendrën spitalore universitare Nën Tereza është qendra e vetme e trajtimit të problemeve që lidhen me përdorimin e drogave të ndryshme, të gjitha lloeve të drogave të ndryshme, është qendra e vetme në Shqipëri dhe si rrjedhim të gjitha rastet, pavarësisht nëse janë nga Kuksi, nga Trapoja apo nga Saranda, të gjitha rastet vinë për të trajtuar në këtë qendër, pra në qendrën e shërbimit toksikologjisë klinike dhe i varësive nga drogat e ndryshme. Në këtë shërbim, pacientët paraqiten atëhere kur janë shfaqur tashmë shenjat e varësisë nga drogat e ndryshme, dhe pacienti ka rënë dakord që do t'i nënshtrohet terapisë
për ndërprerjen e kontrolluar të drogave. Ndërsa në shërbime në urgjencë që sotës vinë raste të ndryshme, po ashtu si thash në gjithë Shqipëria, edhe në Tiranë, numri më i madh i rasteve sigurisht janë nga Tirana, duke nisur edhe prej popullsisë më të madhe që ndodhet në Tiranë, dhe janë kryesisht raste që kanë të bëjnë me përdorimin me overdozat, po themi, në gjuhën e një populli, me overdozat të ndryshme nga droga të ndryshme. Duhet të themi këtu që nuk kemi vetëm droga të forta, se dëgjova disa herë që u përdor këtë termi droga të forta. Të gjitha drogat, pavarësisht çfarë lloji janë, shkaktojnë probleme të ndryshme në organizmin e njeriu që në rast se merren më shumë se sa doza ditore e këtyre pacientëve, kthehet në një overdozë në një problem mjekësor. Të mirë fillim. Cila është grup mosha, doktor Isha, që e konsumon më tepër lëndët narkotike? Grup moshat janë të ndryshme në varësi të llojit të drogës që pacientët ose individët përdorin. Momentalisht në qendrën spitalore, po themi edhe në urgjencë, edhe në shërbimin e urgjencës, po edhe në shërbimin e toksikologjisë klinike, kryesisht mosha më prevalente që përdor droga janë moshat adulte, mbi 30 vjeç, 35 vjeç. Duhet kuptoni këtu që një përdorimi i drogës që të kthehet në një varësi dhe të krijojë probleme me fillta shëndetësore, pacientit të duhet disa kohë përdorimi, disa vite përdorimi. Dhe kjo është arsyeja që pacientët e nisin përdorimin e drogës në moshë shumë të hershme, kjo është e vërtet, por mosha që vjen për trajtim është moshë adulte, sepse kanë kaluar disa vite përdorim që pacientit i ka dhënë probleme të mirëfillta shëndetësore, fizike, mendore, probleme sociale, probleme financiare dhe vetë pacientit dhe familjarët e ti tashmë e kuptojnë që ka ardhur momenti që duhet i nështrohen se zbën një terapie për ndërprerjen e drogës, sepse pavarësisht se vetë ata mund t'jenë përpjekur disa herë që të ndërpresin drogën, ose çdo lloj varësie, nuk ja dalin dot pa asistencë mjekësore. Ka pasur besoj raste të suksesshme të personave që e kanë lënë drogën? Në fakt që të ndërpritet totalisht përdorimi i drogës, duhet që të kalojnë disa vite pa përdorimin e drogës, që ne ta quajmë, po themi, pacientin të rikuperuar, ndoshta do ishte një fjalë më e duhur për të përdorur. Dua të theksoj një nocion të veçantë në këtë rast, që varësia nga drogat është një sëmundje kronike, neurobiologjike e trurit, dhe si rrjedhim, duke qenë sëmundje kronike, nuk mund ta quajmë pacientin asnjëherë të shëruar, por mund ta quajmë në terapi. Gjithkohës në terapi dhe në rastet ku pacienti i rikthehet përdorim të drogës, në këtë rast ne themi që pacienti ka bërë relaps. Pra, duhet ta keni të qartë që varësia është një sëmundje kronike. Si kronike nuk mund të themi që pacienti është i shëruar. Në rast se me shërim juve do nën kuptoni fjalën që ka ndërprerë totalisht përdorimin e drogës, ne nuk mund ta themi asnjëherë këtë gjë. Për shkak se është sëmundje kronike. E qartë. Avokat, vetëm pas pak do t'i bëjmë një pyetje tjetër. Doktor Isha, mos mu largo, më duhet të shkoj me planet të drejtë për drejta, pasi e tham herët në emision që policia ka goditur në Elbasan grupet kriminale sa i përket shpërndarjes të drograve. Edison? Po, në fakt, këto janë pamjet e drejtë për drejta, ku janë personat arrestuar në Elbasan, 47 persona, të cilët janë arrestuar dhe duke qenë se Komisariati i Elbasanit është në rikonstruksion, i duhet që ato gjithë personat të vinë tek bloku i sigurisë dhe sadse bloku do të spostohen të gjithë në për komisariat. Ky është autobuzi i cili ka qenë prej mëngjesit të ditës së sotme në ambientet e drejtorisë vendore të policisë Elbasanit, duke sjellë gjithë personat e ndaluar në kuadër tek operacionit Rrjeti, ku janë lëshuar 52 urdhër arreste dhe janë miratuar 47 prej tyre. Sigurisht brenda këtij autobuzi janë persona ku janë të cilët janë identifikuar tashmë si përdorues, shpërndarës dhe kultivues të bimëve narkotike, por më rëndësishme është që janë identifikuar personat të cilët janë dhe kanë qenë pjesë e 4 grupeve kriminale që operojnë në qytetin e Elbasanit. Sigurisht grupet kriminale në qytetin e Elbasanit, duke parë edhe ngjarjet, kanë qenë grupe të cilët nuk kanë qenë fort të lehta për policinë, për t'i menaxhuar, për shkak edhe të trazirave dhe konflikteve të vazhdueshme që kanë pasur me njëri tjetrin në kuadër edhe të luftës për hakmarrje, të luftës për territore apo të luftës kundër paligjshmërive. Sigurisht të gjithë pra gjithë lëvizja nga Elbasani në drejtim të kryeqytetit është kryer me një autokolon të policisë së shtetit që pasi janë verifikuar dhe janë identifikuar të gjithë personat brenda drejtorisë vendore të policisë së Elbasanit,
ata do të qëndrojnë pikërisht në ambientet e bllokut të sigurisë. Sigurisht janë 47 persona ku është ende pa qartë në fakt pse një hetim i tillë mund ta mund të lidhet në dorë prokurorisë Elbasanit pasi mund të kalojë në një grup të strukturuar kriminal. Por nga ana tjetër nuk është se prokuroria e Elbasanit nuk jetoj spaku, po thua. Po, nuk është se prokuroria e Elbasanit nuk i ka kapacitetet duara, në fakt puna e mirë që ka bërë edhe zoti Ajazi në drejtimin e kësaj çështje ka faktuar edhe me urdhër arreste, pasi sa më shumë persona të arrestuar dhe të provuar me prova ligjore aq më mirë dhe më domthon më hetime ka për këtë operacion, sigurisht që në bazë të verifikimeve paktën ato do të qëndrojnë për 48 orë ku do të zhvendosen më pas drejt gjykatës Elbasanit për të caktuar masa, vlerësuar masat e sigurisë të cilat do të zhvillohen ndaj tyre. Sigurisht që bloku i sigurisë mund të kemi edhe një koment të avokatit të Arbër që ka kushtet të duara për të qëndruar dhe Bashkimit Evropian ka paktën dhe një time rreth 108 persona, i ka të gjitha kushtet me dushe, me pjesën e të ngranit, me pjesën e higjeno-sanitarës dhe me pjesën e ajrimit apo me pjesën e metrave kuadrat që duhet ketë çdo i paraburgosur. Dhe në këtë rast duhet përshëndetur edhe Ministria e Drejtësisë, se është një investim i qeverisë shqiptare dhe i USAID-it, dhe të paktën i ka kapacitetet dhe janë kushtet të standarte. Dohet në ambjente të Minepezës? Në Minepezën, në kratë burgu 302, jeve për Minepeza 302, është një ndërtesë tre katëshe me parking poshtë dhe i ka të gjitha kushtet e Bashkimit Evropian. Sigurisht që mund të mbaj një kapacitet 108 persona, nuk është një numër i vogël, mund mbaj përveç tyre të arrestuarve, sigurisht që mban edhe të arrestuarit të cilët janë për llogaritë të prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë apo për llogaritë të prokurorisë të posaçme. Pra, vetëm për masat e sigurisë, vetëm për masat e vetëm për kryeqytetin dhe masat e sigurisë. Pra, nëse gjykatat i parrisin me burg, do të zhvendosin në tjetër burg. Pra, kjo është vetëm qëndrimi për më shumë se qëndrimi provizor 72 orë deri sa maksimumi nga momenti i arrestimit ose i ndalimit deri në momentin që dalin për masën e sigurimit. Kujtojmë tu që në të njëjtin qeli ka qëndruar edhe Safet Gjici dhe Van Gjushdaku ku po futen në shpërndarësit të droga. Jo, nuk janë nëse sa të kanë marë masën, këtu janë para burgimin e Durrësit, por janë i pra, nuk ka dallime në qoftë se ti e ke qenë kryebashkiak apo ke qenë pozitë më të vogla. Bloku i sigurisë është krijuar në kushtet për qenë i barabartë dhe për qëndruar i sigurt deri në momentin që del para gjykatës, pasi në shumë raste ka parë që ka pasur të paraburgosur të cilët kanë humbur jetën brenda ambientit të burgut, prandaj ka qenë nevojshme ndërhyrja dhe bërja e realizimin e bllokut sigurisë për shkak se ka akoma shumë siguri, oficerët e policisë të qëndrojnë te koka në çdo rast gatishmëri, ndoshta disa prej tyre disa prej tyre e kanë burgun për herë të parë dhe sigurisht gjendja emocionale që krijohet ndoshta nuk është fort e mirë, prandaj ka dhe psikologun, i ka gjitha kushtet e duhura për të qenë një bllok i mirë sigurie. Prandaj gjithë të ndaluarit Elbasanit do të qëndrojnë për paktën për 72 orë në bllokun e sigurisë. Është ende pa qartë mënyrë se si do bëhet për takim apo për takime familjare të këtij javës. Nuk i lejohen takimet me familjarët, vetëm takimet me avokatin. Me avokatet, por problemi është se kanë pasur disa pretendime në fakt familjarë në drejtorinë vendore të Elbasanit për shkak se nuk dinë ende për çfarë janë arrestuar dhe sigurisht ndoshta ky mos komunikim gjithmonë është një lloj kaosi që shoqëron në orët e para të ndalimit ose të arrestimit, sidomos me familjarët, është më se normale për çdo person të arrestuar barazohet psikologjikisht, për fjalë barazohet me një sëmundje të rëndë, dhe sigurisht që familjarët kanë predispozitën e tyre më maksimale për të ndihmuar një familjar të vetin. Pjesa dërmuese mund ta kenë edhe për herë të parë dhe janë akoma më konfuzë. Rinsi është tani ky para burgim, ta themi që pra të burgosurit, pra personat e dyshuar, le të themi, nuk shkojnë në një ambient me të burgosurit, të cilët kanë një masë sigurie. Po gjithmonë nuk kanë shkuar Përgjithsisht kanë qëndruar në drejtorinë e policisë të Tiranës, e cila ka pasur deri diku kushte, jo kushte di se çfarë, por të paktën kushte të pranueshme, kur mbushej plot, kur nuk kishte më ambiente të mjaftueshme. Atëherë i dërgonin në përkomisariate dhe në përkomisariate kanë qenë kushte skandaloze, kanë fjetur për 72 orë në karrige sepse kanë pasur kushte, nuk kanë pasur kushte higjeno-sanitare dhe gjithë të tjera. Sigurisht që bloku i sigurisë ka mundësuar kushtet të Bashkimit Evropian
të, normalisht që atyre njerëzve është privuar liria, por vetëm liria është privuar asnjë gjë tjetër. Familjarët kanë plotësojnë standardet. Plotësojnë standardet dhe nuk janë për të vdekur për uri siç kanë qenë në gjatë kohës më përpara në komisariate dhe familjarët ishin detyruar t'i çonin ushqim dhe gjithë të tjera. Tani më nuk kanë nevojë që t'i çojnë as ushqim, as më mbathje apo gjëra të tjera të karakterit personal. E qartë. Të ndalemi pak tek çështja e Elbasanit. Avokat, mendon që të gjithë personat paktën të dyshuar deri në këto momente do të marrin arrest në burg? Kjo ngjelet për si shikon situatën? Kjo ngjelet bazuar në dyshimet para. Kjo ngjelet për të parë nga ana e gjykatës, po të paktën në dinin time, operacioni i prokurorisë së rrethit gjyqësorit Elbasan ka qenë i mirë organizuar, ka pasur edhe blerje të simuluar sipas ligjit të vitit 2021 për parandalimin e shitjet të lëndëve narkotike dhe psikotrope. Pra ka prova dhe fakte, patjetër që patjetër prokuroria e Elbasanit i ka të kopësitur gjithë ngjarjet. Kështu që në rastin konkret ka blerje të simuluar, ka lëndë të cilat janë të sekuestruara, ka celular, ka aparate, kanë pasur pajisje të vëzhgimi, pra ka qenë një hetim proaktiv dhe sigurisht që hetimi proaktiv ka sjellë të gjitha provat e mjaftueshme, të paktën në rastin konkret për të krijuar dyshimin e arsyeshëm të bazuar në prova, se më pas do të shikohet janë të fajshëm apo jo dhe çfarë mase do të marrë. Por sigurisht që me standardin e provës dhe vëshmërisë prokuroria të paktën ndjenin time e ka mbyllur pjesën e saj dhe në pas i ngjelet gjykatës për të caktuar masat e sigurimit, sigurisht që pjesa dërmuese do të marrin një masë sigurimi të arrestit në burg dhe një pjesë shumë e vogël mund të marrin arrest shtëpie, pra në varësi edhe të rolit që ka pasur gjithë secili në shitjen, në transportimin, në shpërndarjen e lëndëve narkotike apo edhe në rolin e saj, pasi nuk mund të barazohet një shpërndarës si llojit kokainë apo heroine, e cila është akoma më e dashme, me një shpërndarës të kanabisativës. Kanë të njëjtin penalitet. Kanë të njëjtin penalitet, po sigurisht, kanë të njëjtin penalitet, por që gjykata mban parasysh tërësinë e rrethanave të faktit. Nuk mund të merret parasysh një person i cili është recidivist në kryerjen e veprës penale, me një person i cili është disa po futur dhe nuk ka dijenin më të vogël apo ka shumë pak dijeni apo ka ruajtur një rol shumë episodik. Pra do zbulohet roli dhe do shikohet. Por përgjithsisht sasia me cilën është kapur për shembull individi mund ta uli masën, pra nëse ti ke një sasi të madhe. Sigurisht që po, por pastaj do shikohet. Me drogë do dënohesh më shumë, do rast pas rasti dhe patjetër që po, prandaj ligji është neni 283.2 parashikon një marrë dënimi nga 7 deri në 15 vite burgim. Pra prodhimi apo shitja e lëndëve narkotike në bashkëpunim parashikohet nga 7 deri në 15 vite burgim. Sigurisht që ka një marrë dënimi prej 8 vitesh. Ata që kanë një rol më të pak, do marrën minimumin e parashikuar nga ligji ose pak më minimumin. Ata që kanë një rol organizativ, drejtues dhe që kanë përfituar edhe shumat më të mëdha që kanë ardhur nga ky aktivitet i palishëm, sigurisht do madje unë nuk mendoj që do të ndalet vetëm këtu prokuroria e rrethit gjyqësor Elbasan dhe duhet që ta vazhdoj për tej sekuestrimit të lëndëve narkotike, duhet parë nëse këta persona gjatë këtyre viteve kanë krijuar apo pasuri në mënyrë të ligjshme apo të pa ligjshme, duhet vendoset edhe të veprojë edhe ligji antimafia, sepse shumë herë e shikojmë neve që arrestojmë plot personazhe të caktuar dhe mpas pasuria e tyre lihet në gjendje të lirë. Ajo që i përfiton shteti është garantimi ekonomik i këtyre personave, të cilët mos kenë më mundësi ekonomike që në momentin që të dalin nga burgu të kryejnë një vepër penale po aq të rënda ose më të rënda. Sipas burimeve dëshon që ju keni, mendon që prokuroria do e thelloj më tepër hetimin? Pra mund të shkojnë deri në sekuestrimin e pronave që mund të jenë vendosur. Sigurisht, shiko, për te çdo hetimi penal ka edhe një hetim pasuror për persona të cilët mund të cilësohen si krerët e një grupi, pasi nuk mund ta marrësh një hetim pasuror një personi i cili ke kapur një episod të shpërndarje, pra ka marrë një dozë, ja ka dhënë kolegu ti apo shoku ti dhe ke futur në pjesë si një kreu një organizate. Sigurisht janë persona të ndarë në rolet e tyre. Kryesisht SPAKU e ka praktikë të që çdo person i cili arrestohet për vepra penale të ndryshme,
për te veprës penale ka dhe hetim pasuror, pra ka të liqme për ta bëjt një hetim pasuror, i kanë bërë gjdo kujt që është futur brënda mbitët spakut, kujtojmë tu edhe operacionin në fundit antidrog me karabinierit italian, por edhe me dy prokurorët Mara dhe Prenqit e cilët kapën dhe lëshuan 21 urdhër arreste. Na u tha që hetimi pasuror do na zbuloj akoma më shumë mbi aktivitetin e këtyre personave, pasi vetëm droga cila është kapur në 3 vite, kap vlerën e 2.7 milion eurove. Pra një sasi e lartë e konsiderueshme të parave cilët janë ardhur nga aktiviteti kriminal dhe jo nga punë të ligjshme. Kryesisht, këto persona kanë aktivitete kriminale me emra të fshehur, pra të cilët janë adresuar dikujt tjetër për të mos kapur ligji, por sigurisht filtrat e spakut besoj që do krijoj një punë shumë të mirë edhe në sekuestrimin aseteve të personave cilët janë të përfituara nga aktiviteti kriminal. Mirë, shkojmë në publicitet, do të rikthehemi vetëm pas pak. Jemi rikthyer në epiqendër, të shkojmë në një tjetër komunikim me doktoresh Esmeraldën. Avokat, më the pak më parë që kishe për t'i bërë një pyetje. Doktoresha, unë kam në studio avokatin Arber Hoxha, i cili dëshiron që të të bëjë një pyetje, sigurisht në lidhje me profesionin tuaj. Doktoresha, përshëndetje, rrath parë. Nuk mendoni që është ka ardhur koha që të ndryshohet ligji për lëndët narkotike dhe banat psikotrope, pasi është një ligj i 95-s dhe nuk gjen pasqyrim, të paktën 2023-shin kanë kaluar më shumë se 18 vite. Në djenin, 28 vite në djenin time dhe a ka ardhur koha që të ndryshohet ky ligj dhe të futen preparatet të reja dhe të bëhen ndryshimet të paktën? Në fakt nuk e kuptova pyetjen, avokat, në lidhje me çfarë duhet të ndryshoj ligji? Pra, të gjitha këto preparatet të cilat kanë hyrë në treg dhe nuk janë të pasqyruara në ligjin për lëndët narkotike dhe psikotrope, bëhet fjalë për një sër lëndësh të cilat janë gjetur në jug dhe të cilat nuk janë të kualifikuara në ligjit për lëndët narkotike si lëndë narkotike apo psikotrope, pasi ato janë psikotrope. Nuk ka ardhur koha dhe nevoja që të ndryshoj ky ligj në Republikën e Shqipërisë dhe ju si profesionistë mund ta ngrini zarin më shumë se gjithkusht tjetër. Në fakt, në vendin tonë, por jo vetëm në vendin tonë, e gjithë Europa, po themi, po edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çdo ditë më shumë përvuaj një problem të ri, që është problemi i hyrjes së drogave të reja, psikoaktive, të cilat janë droga të sintetizuara në për laboratore të specializuara. Problemi në këtë rast është që çdo vit hyn një sër lloje drogash të reja, të paktën nga konferenca të ndryshme ku ne marrim pjesë, dhe trajnimet e ndryshme, ne kemi vënë re që ka hyrje të drogave të reja psikoaktive, por këto droga është sigurisht do, duke qenë se ato janë shumë të reja dhe çdo vit si thash të droga të reja, është e pamundur që laboratoret të krijohen me një shpejtësi të tillë saç këto droga po prodhohen. Rrjedhimisht do ishte një ide shumë e mirë në rast se në ligj të futesh një nocion i ri siç është futur në mjeksi që quhen droga psikoaktive të reja. Doktoresha, jam kurioze të di paktën nga ajo çka unë kam biseduar me mjek toksikolog, thonë që është rritur edhe numri i femrave përdoruese. Sa e vërtet është? Shumë e vërtet është. Çdo ditë neve e shohim këtë problem. Femrat nuk është se janë imune ndaj përdorimit të drogave për shkak të faktit sepse droga shitet gjithandej. Kështu që përsa kohë femrat shoqërohen me meshkujt të cilët përdorin droga, por jo vetëm nuk është kjo vetëm arsyeja vetme, sigurisht edhe femrat bien prej përdorimit të drogave. Cila është nuk kam më. Sigurisht që numri i meshkujve është shumë i lartë, është disa herë më i lartë se sa numri i femrave që përdorin droga, por ka çdo vit më shumë ka femra që përdorin. Femrat veçanërisht kokainë. Femrat, cila është grup mosha që janë konsumatore për ta pasur paktën edhe prindrit për t'i pasur më në vëmendje këtë grup mosh. Kjo nuk mbetet problemi prindërve në fakt, sepse unë si që thash veçanërisht problemi kokainës është problemi moshave adulte mbi 20 vjeç. Praktikisht ne e dimë të gjithë që në shumicën e rasteve fëmijët mbi 20 vjeç kanë një lloj përvërsie ndaj prindërve të tyre, kështu që probabilisht mund të jetojnë edhe pa prindrit, nëse themi një 25 vjeçare mund të jetë edhe e fejuar dhe martuar, pra praktikisht jeton pa prindër. Nuk mund të them që në këtë rast kemi të bëjmë me problemin e prindërve, absolutisht jo.
Por droga veçanërisht kokaina është problemi adultëve dhe femrat janë kryesisht mbi moshën 20 vjeç. Dhe një pyetje të fundit nga gazetari Ora News Edison Vatnikaj, doktoresh. Doktoresh, përshëndetje. Në fakt periudha e qershorit përkon edhe me festat që zhvillojnë kryesisht studentët për mbylljen e ciklit mësimor dhe pra me maturën apo mini maturën. Keni pasur ju këtë muaj raste ku këto student zënës kanë ardhur në spital për kërkuar ndihmë për si përdorues, pra që kanë konsumuar lëndë narkotike dhe si keni shpjeguar familjarëve, prindërve, pasi sigurisht ato nuk ja tregojnë prindrit që kanë konsumuar lëndë narkotike, droga apo gjëra të tilla sintetike. Pra, i keni identifikuar këto raste, kanë ardhur për ndihmë, dhe cila ka qenë përgjigje që ju keni dhënë ju familjarëve? Nëse po flasim për mbrëmje të maturave dhe të mini maturave, kryesisht në këto mbrëmje konsumohet alkool në dozat larta dhe arsyeja që këta fëmijë kërkojnë asistencë mjekësore vjen prej abuzimit me alkoolin, jo prej abuzimit me drogat. Nëse do flasim për po themi student, pra mosha pak më të mëdha, që vinë në urgjencë për shkak të nevojave për problemet e tyre që vinë nga përdorimi i drogave, në këtë rast mund të them që zakonisht, neve mund të dallojmë shumë mirë një pacient nëse ka përdorur hashash, apo ka përdorur heroin, apo ka përdorur kokain, në bazë të shenjave klinike që ata shprehin, dhe ankesave, shqetësimeve që kanë. Por, kur vjen puna për të njoftuar prindrit, sigurisht që prindrit njoftohen në kohë reale, nëse janë prezent, nëse do duan të jenë prezent, sepse mos harroni që ka shumë raste që të rinjtë vinë vetë në spital për të kërkuar asistencë mjekësore dhe refuzojnë në mënyrë absolute që të njoftohen prindërit e tyre. Në këtë rast neve nuk jemi para faktit që i kemi të ndaluar në mënyrë absolute që të njoftohen prindërit në rast se kemi të bëjmë me mosha adulte. Ligji shqiptar nuk e lejon komunikimi në këtë rast të prindërve tek të rriturit. Është njoftueshëm i rritur. Edhe një pyetje, doktoresh, në fakt turistët e huaj kanë sjellur një drogë të re, cila është drogë GHB. Që është në formë lëngu. Nuk e kanë sjellë vetëm turistët të huaj, në fakt ka disa vite që përdoret në Shqipëri, sigurisht që është një ves ose një lloj droge importuar nga jashtë, por mund të them që edhe migrantët që vinë në Shqipëri për pushimet e tyre janë shumë të mirë informuar për të lloj droge. Po, në fakt doja ta vazhdoj në dijenin tim është një drogë e cila mund të themi që i nxit më shumë tek abuzimet seksuale apo tek mund të themi çfarë efekte është si efekte të këto të kësaj natyre. Sa problem është një drogë e tillë në përdorim? Në fakt GHB-ja është ashtu siç thoni ju, njihet ndryshe si rape drug, është një lloj droge që përdoret zakonisht nëpër festa, nëpër pube, nëpër disco, në klube, dhe është një lloj droge e cila përdoret me qëllime dashakeqe në shumicën e rasteve nga meshkujt të cilët duan të abuzojnë me femrat të cilat i shoqërojnë. Kjo drogë ka një efekt të tillë që pacientët që e përdorin atë, pra tek këta pacient vihet re një lloj amnezie e thellë, që do të thotë një humbje kujtesës për ngjarjet që ndodhin që nga momenti kur merret kjo drogë deri në momentin që droga del nga organizmi, pra deri në momentin që droga eliminohet. Dhe duke qenë se shkakton pikërisht për shkak të këtij efekti të humbjes së kujtesës ose të amnezisë që shkakton tek pacientët ose tek individët që e përdorin këtë lloj droge, kjo është arsyeja që u jepet femrave për të abuzuar dhe është e vërtetë që njihet si droga e cila përdoret për qëllime abuzimi. Doktoresha, shumë faleminderit për kohën dhe faleminderit edhe për të gjithë sqarimin sa i përket kësaj çështje. Faleminderit dhe ju. Faleminderit, ishte kënaqësi. Mirë, shkojmë në një tjetër komunikim kësaj here me psikologen Eksena Qirici, e cila pa diskutim ka punuar me persona të cilët kanë qenë konsumator të lëndëve të ndryshme narkotike dhe do të na tregoj eksperiencën e saj, si është të punosh me të tillë persona dhe sa e vështirë, sa vështirësi has në trajtimin e tyre, duke qenë se janë të varur nga lëndët narkotike. Eksen, faleminderit. Përshëndetje. Unë ju falenderoj realisht sepse në vitet e fundit jam e shqetësuar profesionalisht për rritjen e konsumimit të drograve. Por ajo që më shqetëson më shumë në kohë po themi fundit është mosha. Sepse shohim nga të gjitha punët që zhvillohen në teren në raport me shkollat, shohim që në klasat e pesta janë eksperiencat e para në raport me substancat. Hashashi është eksperienca e parë, të cilës është po themi dhe substanca më gënjeshtër, sepse
në tulup mosh shitet si substanca më lehtë për substancat e cila krijon dëmet e para psikologjike. Përveç grup moshës, është dhe, po themi, avancimi në raport me drogat e forta. A mund temi që në klasët e dënda, ka, po themi, të rinë, të cilët kanë eksperimentuar edhe më tej, po themi, me llojet e drogave. Vështirësi tjetër është rritja e vajzave, përfshirja e vajzave, sepse parashikosa djemt janë në partneritet me vajzat, sigurisht do të përfshijnë dhe ato në raport me abuzimin me substancat. Dhe është e vështirë, sepse nëse flasim për grup moshën e vogël, pra ende të mitur, dëmton në radhë të parë zhvillimin e tyre. Që ato që ata, po themi, janë në zhvillim e sipër, përdorimin të substancave dëmton aftësitë e tyre, po themi, zhvillimore, psikologjike, dhe mundëson që se të thua dhe ju në fillim, që kemi raste, po themi, ekstreme, deri në, po themi, në ndrim të jetës. Dhe e rëndësishme, për mua si profesionistë, është që duhet filluar të merren masa konkrete, pa përveç pjesës së policisë, që më bën veprime vetë, ndërkohë që kemi një terren të rinj, të cilët tashmë janë të varur. Nuk ka rëndësi se të fiksojmë doktoreshën se janë droga të lehta, që të fiksojmë rëndom, apo droga të forta. Drogat janë varësi. Varësia është sëmundja më e vështirë po të trajtuar. Të vëndemi që në vëndin tonë, nuk kemi qëndra të mirë filtra, se që kanë shumë vëndin të tjerë, dhe cilat rehabilitojnë një forma apo një tjetër, për të që janë të varë dhe të tantëve. Sa të vështirë e ka familia të merret me të tillë persona të cilët janë konsumues të lëndëve narkotike? Dhe sa të dëmshëm janë për shoqërinë? Familia e ka vështirësinë në parë. Dhe normalisht mbështetja vjen nga familia, por duke qenë se marrim në konsiderat mënyrën se si shihen personat që përdorin substanca, pra shihen si persona negativ, sepse sigurisht pasojat e substancave janë të rënda, pra psikologjike, sociale, ekonomike. Dhe kur familia e merr vesh, sepse është e rëndësishme të kuptojmë që familia e merr vesh pasi personi, po themi, ka krijuar. E fundit thonë që e merr vesh familia. Pas që është bërë dëmi. Mm. Normalisht, këtu kërkohet pa që familja të jetë shumë mirë informuar, të ketë dëshirën, sepse të lodhë pra varësia, të lodhë qofë në më personat, po themi që janë në familje, por dhe të gjithë profesionistët, pra sepse është e vështirë, e cilësoj doktoresha, është një sëmundje kronike, e cila është gjithmonë aty po themi aktive, pavarësisht se personi mund mos ketë përdorur për një arsye apo një tjetër, ai është i predispozuar që ti rikthehet përdorimit. Dhe familja në këto momente lodhet, lodhet sepse nuk ka mundësinë psikologjike, ekonomike për të rehabilituar dhe është një frikë që varësit po të do themi do riaktivizohet. Dhe për familjen, sidomos në konsulton, nuk kam mbështetje, është tepër e vështirë. Pra vinë familjarë të cilët janë të lodhur dhe her pas herë kërkojnë dhe ata mbështetje psikologjike, sepse nuk e përballojnë dot më këto lloj vuajtje. Po, sa ndikim kanë ta persona eksena në shoqëri? Se dashur pa dashur mund të ndikohet edhe një person i rrethit shoqëror nga një person tjetër që është konsumator i lëndëve narkotike? E drejtë, sepse fakti që është rritur numri, pa sot kemi shumë përdorues se kemi patur vite më para. Dhe fakti që është rritur numri do të thotë që gjithkuqe ka përdorur, ka patur mundësinë, po themi, të infektojë. Edhe bashkëmoshatarët e tyre që numri të rritet dhe efekti i përdorimit të substancave të shtohet. Sepse substancat në vetvete ka një kurth që unë shkruaj shpesh kurthi emocional. Ato pikërisht ngacmojnë emocionet. Dhe si që cikloj dhe doktoresha që janë drogët e reja sintetike, dhe cilat po themi importohen nga jashtë, dhe cilat kanë qëllime te për dashakese, pa qëllime te për specifike, qëllime që shpesh përputhen me nevojnë që kanë, po themi, të miturit, pra turpi, socializimi, elementi seksual, pa të gjitha këto, pra kanë drogë, dhe cilat pikërisht aktivizojnë këto zonat të trurit, dhe cilat janë përgjese dhe janë tepër të dëmshme, sepse, po themi, për të mitut të cilat janë në zhvillim e sipër, dëmtojnë aftësitë e tyre, po themi, zhvillimore, arsyetuese, përqëndruese,
Dhe të tila, ato mundësojnë që gjithë grupi të bëhet pjesë, gjithë grupi të apërdori, dhe automatikisht, po themi, kemi shumë të rinë sot, që mund të them edhe në mosh 20, 21, 22, cikli tyre jetësor, mund të ketë përfunduar, nga ana psikologjike mund të ketë përfunduar, nëse ka filluar, po themi, eksperienca që 10 vjeç. Eksem, një mesazh sensibilizues, mbas edhe për familjet, por edhe të rinjt, por jo vetëm. Unë do të orientoj së pari të gjithë profesionistët e fushës, sepse sa herë që duhet të shkoj në shkollat e ndryshme për të sensibilizuar, në raport me dëmet që shkakton droga, shpesh vi pesimiste, sepse e kam të vështirë të luftoj me efektin që shkrijon substanca, por dhe mënyrën se si e perceptojnë. Dhe duhet luftojmë fort, sepse kemi të bëjmë me substanca që ndikojnë në strukturën e trurit. Kemi të bëjmë me substanca që ndikojnë në mënyrën se si mendojmë, si ruajmë kujtesën, si perceptojmë. Dhe rëndësishme është që të gjithë, po themi, specialistët të dalin në teren, sepse përveç, po themi, grupeve kriminale që kapen, tashmë ne kemi një fakt në Shqipëri që janë krijuar persona të varur. Nuk do vënojmë që do na krijojnë probleme të ndryshme, po themi, sociale. E rëndësishme është të gjithë të dalin në teren për të dhënë sa më shumë informacione mbi rrezikun real. Se që të rinjt kanë një perceptim jo të drejt në raport me dëmin, sepse është një gjë tjetër që është ulur kuptueshmëria e këtyre të rinjve në raport me substancën. Dhe prandaj kemi nevojë të gjithë të dalim në teren, të sensibilizojmë qoftë të rinjt, por qoftë dhe prindrit, sepse prindrit shpesh janë të painformuar. Mendojnë, nëse i thonë, po themi fëmijët, i thonë që ne nuk përdorim, ata i besojnë. Dhe po shpesh sa e përballet me një prodhimi të vitur, kur bëj pyetjen, si ke eksperienca në raport me substancat, ata shtërmrohen dhe në një farë mënyrë ata pohojnë që kanë parë një eksperiencë. Pa duhet të fillojnë në moshat e vogla për të ndërhyrë, sepse situata nuk është optimiste. Eksena, shumë faleminderit që u bashkove bisedës në Ora News. Faleminderit ju. Avokat, ligji ekziston. Mendon që duhet të kemi një ashpërsim të ligjit sa i përket pra këtyre personave të cilët tregtojnë drogë, por edhe konsumojnë? Kurse si nuk mund të kemi një ashpërsim të ligjit. Politika penale, kemi thënë disa herë, nuk mund të bazohet në ashpërsimin e ligjit. Nuk do të parandalonte? Kur nuk do të parandalonte? Madje do të rriste korrupsionin në sistemin e drejtësisë. Mm. Aktualisht e kemi shumë të ashpër, nëse do të krahasojmë me vendet e rajonit apo me vendet e tjera të bashkimit evropian, ne kemi 3-4 herë më të ashpër, pra në margjin apo llojin e masës së dënimit. Sigurisht që duhet të ketë një politikë sociale dhe një politike kriminologjike, kemi thënë disa herë, por me sa duket ka rënë në vesh të shurtër, duhet ketë një politikë kriminologjike e cila duhet të ndërtohet mbi baza dekadash në Ministrinë e Drejtësisë, pra duhet ketë një departament të caktuar në Ministrinë e Drejtësisë, i cili që të merret drejt për së drejti me kriminalitetin si një fenomen, pra jo duke e shkëputur në rastin konkret, sigurisht që shqitja e lëndve narkotike dhe psikotropa është një nga bizneset më fitim prurse dhe sigurisht që do të ketë, nuk ka asnjë biznes tjetër të liqëm që brenda 30 apo 20 ditëve apo qoftë edhe një viti të shtatë fishoje ekonomine. Pra, nëse një kilogram lëndë narkotike e marë e pastër në vendet si Kolumbia, Bolivia, shkonderi në 10.000 euro, ajo e shqitur në tregun me copa me gram, shkon 80.000 euro. Pra, askun nuk mund të përfitosh 70.000 euro brenda një muaj të caktuar. Dhe sigurisht, masat të tila nuk mund të, pra, ashpërcimi i kodit penal nuk do të silte domosdoshmërisht luftimin e kriminalitetit. Sigurisht që duhet njësër halkasht të tjera duhet të funksionojnë, të cilat aktualisht, fatkeqësisht, nuk funksionojnë në Republikën e Shqipërisë. Presim që të funksionojnë në të ardhme në afërt. Faleminderit shumë, avokat që ishe me mua. Edison, faleminderit që u bashkove bisedës, faleminderit dhe për gjithë informacionin që na përcolle në studio sa i përket operacionit të kryer në Elbasan. Ju faleminderit edhe ju, shikues të nderuar, që qëndruat në ekranin e Ora News, vjoni të qëndroni në shoqërinë e ekranit ton. Faleminderit.